Se Shqipëria është shumë afër. Endi, Endi Tufa, kape që kape, kolegun toni, e jemi live. Endi, fitore madhe. Fitore madhe, po që jemi të dy pasë. Vërtet, një fitore shumë emocionuese, kam përshtypjen që më në fund Shqipëria është ajo që mund të kualifikohet në Europian ashtu si që meriton, pra me duke në poshtu rivalet e sa dhe më në fund pas 7 vite shmundin Polonin që përsa duke të kishtim i kundështar. Absolutisht, pa. Edhe shumë futbol, bines, brëndan fushnës, edhe goli spektakolari Asani, dhe jo vetë. Êshtë në pak ta kohë, kur ne besojmë që Shqipëria asë njerë nuk mund të soj gol, apo nuk mund të rezikojnë momentet e fundit, ashtu si që ishim suar, dhe për fat keq, por tashmë jemi shumë e fat që kemi këtë skuadër, me ka shumë djemë të remtuar që ndoshta ka ardhur momenti që të kemi këna ashtu si që të kemi. E di që ke pun do të bësh reportajin Top Channel, falenderoj për këtë ndërryrje, falenderit. Si duket, si duket sot, jemi live, jemi live. Live. Si të duke ndeshje? Shumë e mirë. Si ke emrin? Aldin. Aldi, mirë, një ndeshje bukur shumë, goli Hasanit. Ishte spektakolar. Kualifikohet Shqipëria? Po. Okej, falenderit. Mirë, jemi këtu, vazhdojmë.